Drejtuesi I mjetit që aksidentoi 10 ditë më parë dy efektiv të forcave shqiponja në kryeqytet, sapo doli nga parkingu, lëvizi me shpejtësi dhe u fut në kursin e gabuar. Burime pranë grupit hetimor sqaruan për ABC se nga verifikimet e kryera në vendngjarje, rezultoi se drejtuesi I mjetit Volvo nuk vuri re lëvizje në rrugë të dy efektivëve me motor që po lëviznin gjatë shërbimit të tyre. Ekspertiza zbuloi se 40 vjeçari kreu lëvizje të gabuar në rrugë duke goditur nga pas motorin e policëve. Dy efektivët u dërguan me urgjencë në spitalin e traumës me fraktura të rënda në trup, pavarësisht plagëve të rënda, burime pranë bluzave të bardha. Pohuan për ABC se dy efektivët u nxorën nga spitali më 14 shtator në rrethana ende të paqarta. Aktualisht, ata janë në banesat e tyre duke u kuruar. Dy policët e lënduar janë nxjerrë nga spitali I traumës 7 ditë pas ngjarjes. Ky afat e klasifikon të lehtë plagosjen e tyre, sipas nenit 89 të kodit penal. Në këtë rast, autori që ka shkaktuar plagosjen dënohet me gjob deri në 2 vite burg. Në rast të qëndrimit mbi 9 ditë në spital, plagosja do të klasifikohej e rënd, ndërsa dënimi që do të parashikohej për këtë vepër penale është më I lartë. 40 vjeçari që shkaktoi aksidentin e dy policave të shqiponjave, po hetohet I lirë për plagosje të lehtë. ABC mëson se drejtuesi I mjetit është familjari një prokuroreje të njohur në qytetin Elbasanit.